E njëta situata dhe me Vučićin, sikur sa u raportua po ashtu nga disa pamje që qarkulluan një ditë më parë përpara tryezës me tone jo shumë miqësore ndaj njëri tjetrit, të paktën në gestikulacion. Tryeza tregon tjetër gjë. Mardhënjet e ftohta edhe me të? Ram, për Ramën e ke fjalën. Rama dhe Vučić. Unë jo, ka përshtypjen që jo, Tryeza tregoi një tjetër marrëdhënie. Dy, le të themi, dy qeverit janë të detyruara të ndjekin linjat zyrtare të komunikimit dhe të diplomacisë dhe në këtë sens ishte lëvizja e Tiranës zyrtare, Ministrisë së Jashtme, që thiri për sqarim ambasadorin serb mbas deklaratës së zëvendës kryeministrit serb, zot Vulin, që bën të thirrje për një aleancë antishqiptare, se vetëm bota serbe, ishte thirrje edhe për grekët, mund të ndalojnë Shqipërinë e Madhe, ishte deklarata që nuk i pëlqeu Tiranës zyrtare. Të nesërme e këtij njoftimit të Ministrisë së Jashtme, ishte tryeza e Kotorrit, ku vumë re në fillim të mbledhjes Rama dhe Vučić vionin një bisedë intensive me njëri tjetrin, edhe me gestikulacione, gati duke injoruar dhe nisjen e takimit zyrtar, por më pas pam që kryeministri me presidentin serb kaluan në ngacmime që ishin u shoqëruan me nota humori brenda sallës, vetë Vučić vuri buzën në gaz, Rama që luante duke i kronometruar minutazhin presidentit serb. Kështu që nuk pam referuar tryezës së Kotorrit, le të themi një marrëdhënie të ngrirë, ishte gati si një lojë mes shokësh, një lojë mes miq, deri diku nëse mund ta quajmë të tillë, por jo një marrëdhënie të ftohtë të ngrirë siç ishte ajo e momentit me Kurtin. Dakor, ndalemi pak edhe tek ato që ndoshta na kanë shqetësuar më shumë apo që janë komentuar edhe më shumë përgjatë kësaj jave që po e mbyllim.